Ajo më tha, ti do të mbash këtej e tutje taka të holla, nga ato që u ngulen burrave në zemër. Kurse çunave të ri u pickojnë ijen në mëlçi. Taka, taka që kërcasin sikur thyejnë kafe, të ngrihet tensioni. Ah, ah pasioni, nuk kalon pasioni, pasioni vetëm shpërdorohet ndërsa motivimi harrohet. Duhet ta përdorësh motivimin. Ai të vjen, por të lë po nuk e përdore. Unë kam humbur kushedi sa motivime duke i lënë pas dore. Këto fjalë më shkruante në provim një student i gjenisë naive. Dhe gjithë kjo parantezë vetëm për një filxhan kafeje. Kur isha shtatzanë me irë, haja kafe me grushta. Dhe i merrja erë bidonit të vajgurit, derisa të mehesha. Thomëni, çfarë logjike mund të ketë në këtë kërkesë trupi dhe në cilin trupim logjik është përhapur dëshira gulfuse e imja për një kafe?